para se të vazhdojmë materialin e radhës. E pime dhe pak iced tea nga frute, se lodhët njeri të folë, E tani është momenti që në vjem të ndjekim në material që ka të bëj me rëfimin e njërës për banorev të Big Brother VIP Kosova, më konkretisht Vesës, e cila nuk ishte edhe aqe leta ajo se qëfar tha në ekran para miliona e miliona shikuesve, ndërka që sonte vjen shoqja e saj, për të na treguar edhe disa fakte të tjera që ajo i mban lidhur me këtë çështje. E ndjekim bashkë në vjem verzionin e saj. Historia e Vesa Vllasaliut është ndër më të komentuara të momentit, sidomos pas hyrjes në shtëpinë më të famshme Big Brother VIP Kosova, drama jetësore saj komentohet në çdo lëvizje. Akuzat kundrejt shtëfijuarit morën përgjigje më në fund, saktësisht në kohën sa është brenda shtëpisë e kufizuar për të reaguar. E sonte, sjellin versionin e Artiolës, një mikeshe të ngushtë të Vesës, e cila ndonë se jo fytyrë publike, zgjodhi të flasë për, si që thotë, kundështuar padrejtësit. Nuk jam mësuar më heqë as pak me dalë para kamera, se nuk jam për publik, për kamera, për intervista, nuk mjen as shumë me social media. Po, kërë kumë po intervistën që u bën, edhe poshtë që po ju bën të padrejta Vesës, kom një vetën si shoqe obligume me dalë dhe me kalzu të vërtetën. Ndonë se sot janë shoqe të mira, ato njën prej partnerës aktualit të ishtëfijuarit, me të cilën nuk flasin të dyja. Vesën e njëftë që disa vjetë, është kohë e gjatë. Vesën e kom njëftu, e kemi pas një shoqe të përbashkët, dhe rrugë nuk kanë nda, se bepi situatës Vesa që shiko punëtët me ata. Për që ta vaj është fakt për çka nuk është, nuk i jap drejt asaj që ka thonë isho që e ngusht Vesës një intervist. Vesën e kam shoqe, jo veç shoqe ngusht, po e shofë si motër. Jo veç është vikrajnë për ta. Verzioni e Donës thënë publikisht një intervist duket se ka shokuar Artiolën. Shumë, kërë pashë intervistë më kalë pa fjallë, se e di që janë konë shpesh në pushime bashkë, si në Istanbul, ku konë ishë shoqë që janë ngushtë e Vesës në Istanbul bashkë me Vesën dhe ishë fejumin e Vesës. Dhe kjo të regon që Vesaj ka besu shumë asaj, veç që ka marrë dhe në Istanbul, ku kanë bashkjetu Vesa me gjithë bashkë ishë i fejumin saj. Dhe kallë shumë tja se në ishë shoqë e ngushtë Vesës jeton në Gjermani, Vesa në Zvicër, po ajo nuk është arsye që dikush nuk mundet mu pa shpesh në Zveti. Edhe unë kam shoqë në Gjermani, në Austri, janë në Kosovë, po dyqysh nimi, nuk është veç mu pa, po ja festajmë, ja shkrujmë njani me tjetërin. Dhe në fakt, ishë shoqë e ngushtë Vesës ka të regu vetë, që Vesën e ka posi motër, e jo si shoqet ngusht, dhe besoj që kërkosh, si dëmës unë tash për veti, nëse se kam shoqet ngusht dhe nuk qësit motër, nuk marrë ty si dëshmitarët martesis. Se kjo qëndron e vërteton edhe kjo fotografie siguruar nga prive, nga postimet e pushimeve të përbashk të vajzave, të cilat duket se me të vërtet janë takuar më shumë se 2-3 herë. E pishman betët për faktin që se dëgjoj prindin. Qa është, është e vërtet është. Prej fillimit babaj Vesës i ka thonë Vesës që ishë shoqja ngushtë e Vesës ka me ta morë burin. Dhe në fund që është i ka dalë. është gjithë që është që kur të thotë prindi që e përsa nuk është i një përfi që shtu ka me dalë. A është pytja për shoqe, a është pytja që kur ta njëftë në ideal, në qikë. Mësë më rëmë ti në fund që ashtu ka me dalë. Edhe jo vetëm baba ose familja Vesës që i kanë thonë Vesës, po edhe ish i fejumi i Vesës, i ka thonë Vesës, mësërej me ta, le kontaktin me ta, se nuk është shoqe mirë për ty, për në banë probleme në lidhje, ka me në banë halja ma shumë probleme, fakt edhe aje ka pa që ka me pru probleme. Po nuk ka reagu dhe të shemi këtu ku jemi.
Kjo bisede dalur për herë të parë përkthyer nga privesh një tjetër provë. Me mungesë respekti ish partneri kërkon të dikur vesës që të shkëpuste çdo kontakt me shoqen me të cilën sot ndan jetën. Edhe unë ato shoqe që kom pas. Edhe ajo ka ardhur te unë mut njëtën edhe prindë më kanë thanë. Po, ajo nuk është që u kanë vetëm të vesa që ashtu, po kanë edhe të tjera shoqe që ashtu. Njëtën më njërë. I thash jo që ja ka marë burin, po ka njësë mu përla me to, i kanë zërë fjallë. Dhe vesës i kumë të regu një herë, rruju për sajna, po vesa që si që ka zemën të madhe, ka besu shumë. Edhe vesën fillim unë nuk më ka besu, se ka po ato si motër. Vesa dhe unë e kena pas kontakt, po nuk kena pas të ashtë shumë të malë, që atë ku kërë kërë me donë në ljetë në sajnë konë Stambol. Dhe që aty tani ato janë dilë ma shumë. Vesa në prime folje dhe për kështrajtim psikologjik dhe fizik, këthimi nga Stambol i ka qenë shumë i vështirë. Vesa kërë këthi për Stambolit, njerë ka shku normalisht të familje vetë. Në ka shkrujt neve që u këthy, po arsti nuk në ka kalzu halat se u konë normal së klet, unë di shumë keq. Tani, në bas një dita, vetë unë e pata thirë dhe më ka thonë veç hajde të une, edhe të regoj gjithë shka. Edhe aty në hala nuk e ka pas faktin bashk që ata dy janë bashk. Se isho që ngushtë e vesës thëjke nuk është e vërtet. Edhe pse vesa i ka pas faktet. Edhe unë janë konë aty, vesa shumë keqë uni, shumë keqë. Veç kajke. Unë di shumë keqë, shumë e lëndume, sidomos për dy persona që i ka besu mas shumë ti. As me babë, as me nonë nuk i ka pos punë qaqë mirë, lidhjen qaqë mirë si me ishtë fejumin edhe ishtë shoqën e ngushtë. Kështu që zdia ka vim matë madhe qatë moment. Edhe që ashtu unë di visa. E gjithë kjo përvoj ka bërë që Vesa të ndryshoj komplet. Në sytë e shoqës së saj, ajo nuk është më e njëjta në sjelljet dhe veprimet pasi është thyer zemra e keqpërdorur besimi. Prej atëherë Vesa mban rrethin shumë të vogël. I ka 2-3 shoqe ngushta, më shumë jo ato që nuk ishte si shoqe, po si motra që e njohin edhe familja dhe që i beson mi shumë. Dhe e kemi na shoqnia një që dalmi ja për të premë të një qëtu në me në restoran e diqka. Edhe kemi pas ata, po një kohë gjatë vesë asë nuk të i keme dalë, veç me nejtë në dhomë shilë, se të i keme pa kërkanë. Ishke si në vetë mi. Dhe vesë asë atë është shumë e lëndume, si që shpe shif një kejtë. Ajo është e koptushme, se është zërë dhe është rëndë me përbalu, me akceptu, është. Shoqëria me zvajzave që sot mohohet nga njëra shkon të drejt në pikën sa si që shihet në këto biseda, ishmikja Vesës planifikon të fëmijë në të njëjtën kohë me të, në mënyrë që të ishin krah njëra tjetërës. Por edhe Artiolës i ndryshoi raporti duke shkëputur me Donën. Kur Vesa më ka tregu që, kur më ka tregu që ka ndollë që ajo, kërë më pa të thirë Vesa që pa të shkone të ajo, dhe më ka të regu, mi ka të regu foto që i ka posë Vesa, dhe prej atëtë unë jam, nuk jam konë e befasume, se dhe pak e këmë prit prej sojna, se Vesa më ka të regu, më ka shkrujt që di qka ka punë, edhe menja parë që më ka shku konë të isho që janë ngushte Vesës. Se unë edhe ato qështu e kom njoftu. Artiola gjendët e ndemës shokut nga qëfar ka parë dë gjuare që si pasaj nuk përputhet me realitetin. Edhe kur ka dalë intervista, unë jam shoku për herë dytë. S'kom pas fjallë, kalon pa fjallë. Se për që a vetën qysh mundet njerë me dalë para kamires, edhe mi a bon dikuna në një pa drejtën a petë, tu e ditë që tisë një e ke lëndu që atë një e shumë, edhe a petë po e lëndonë. Që aty e kumë pa unë që vendimi em u konë i drejtë e i qëdhumë që i kumë do rrugët me ta. Po në fakt i drejtin
zhytet po nuk mytet. Ky kapitull shpresohet të jetë mbyllur një herë për gjithmonë, etin gjaj vesës, vetëm një ndër të keqe nga e kaluara.